Ju përshëndes të gjithëve miqtë Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në zona 30, është hedhur sot në mesditë shorti i çerekfinaleve, gjysmëfinaleve, që do të përcaktojnë dhe finalen e madhe të Wembley-t në këtë vit 2024 për UEFA Champions League, por jo vetëm, edhe për dy kompeticionet e tjera të rëndësishme europiane, UEFA Europa League dhe UEFA Conference League. Por do të ndalemi të diskutojmë për UEFA Champions League, ka patur çifte interesante përballje titanash, siç ishte ajo mes Realit Madridit dhe Manchester City në njërin krah dhe Bayern Munich me Arsenalin, fituesit e këtyre dy çifteve do të përballen me njëra tjetrën në gjysmëfinale, ndërsa në krahun tjetër Atletico Madridit, që eliminoi Interin, do të përballet me Borussia e Dortmundit dhe Paris Saint-Germain Barcelona, fituesit e këtyre dy çifteve do të përballen me njëra tjetrën në gjysmëfinale për të mbërritur më pas në finalen e madhe që do të zhvillohet në Wembley. Do të diskutojmë për këto katër çifte, por edhe për mbarvajtjen deri në finalen e Wembley me avokat Envi Hickën, dëshamirës si futbolit, një osë mjefti mirë, dhe antari Komitetit Ekzekutiv të në Federatën Shqiptare të Futbolit. Përshëndetje. Mirë se u gjeta. Avokat, do doja ta nisja nga çifti më i fort, Real Madrid, Manchester City. Përballje titanësh që në gjysmë finale, dhe duket sikur UEFA, me dashje apo pa dashje, nuk i lë skuadrat e forta që ta kalojnë lehtë fazën çerekfinale, siç ka ndodhur edhe në vitet e kaluara. Se sa nuk i lë UEFA këto nuk e di, do të them, por në një fazë të tillë kur Champions i tani pra në 8 më të mirat e garës, është e pritshme që të ketë edhe përballje të kësaj natyre, ka ndodhur edhe në vite të mëparshme, me siguri që ta merr syrin Real Madrid Manchester City, sepse është tradita gjysmë shekullore e Realit, është edhe kjo që po bën City, po themi në 10 ose 5 vitet e fundit, po merrni si doni. Që me siguri është protagonisti i fazave të përfundimtare të Champions League-s, duke filluar domethënë që nga të tetat e mëtutje. Është edhe viti i tretë radhës që përballen. Është edhe viti i tretë radhës që përballen, dy vitet e mëparshme, dy sezonet e mëparshme kanë qenë të ndryshme rezultatet në këtë çift, edhe kështu që është shumë interesante për të parë. City tani ka hyrë në këtë elitën e futbollit pas shumë vështirësive, pas shumë përpjekjeve, sepse është një pjesë e futbollit ku nuk ngjitesh dot kollaj pavarësisht të gjithave, por tani City është aty. Edhe në këtë kuptim, besoj të gjithë janë me zi presin të shohin këtë çift, janë shumë kurioz, edhe unë jam shumë kurioz. Në dy edicionet e ka kaluara, kemi përjetuar katër super sfida. Po, spektakolare. Pa diskutim, shiko, City, të gjithë ata që shohin City dhe pëlqejnë City, me siguri kanë të drejtë të thonë që City ndoshta në këto vite ka qenë skuadra që ka luajtur futbollin më të mirë në Evropë në 5 vitet e fundit, ose një futboll të cilin e pëlqejnë shumë njerëz, domethënë ai është edhe unë jam ndër ta. Kështu që nga kjo pikpamje mendoj vit Liverpooli ose me një skuadër tjetër që i është afruar DC, por nga ana tjetër është Reali i cili ka një forcë që është një forcë veçantë që pak skuadra kanë pasur në histori dhe pak e ruajnë sot, ndoshta sot e ruan vetëm Reali. Është forca e tij që ka vetë dijen që është më i fortë se të tjerët, që është një ndjenjë që krijohet shumë me shumë vërtetësi dhe që ka mbi gjitha historinë mbrapa. Kështu që është skuadra më e mirë këtyre viteve me skuadrën më të mirë ndoshta të gjitha korave në nivel klubesh dhe prandaj është kaq e veçantë. Reali vërtet nuk është shumë i bukur për të parë ose në sytë të disave nuk është shumë i bukur, është ndoshta këtë vit është ndoshta një skuadër, po themi midis thonjzash, është normale. Por cinike. Ai nuk është cinizëm, ai është zakoni i tyre, domethënë ata kanë zakonin që në ndeshjet e rëndësishme ata të jenë të vendosur dhe të dinë të lexojnë brenda 90 minutave, të lexojnë momentet dhe të mos humbasin kurrë shanset. Ajo nuk është cinizëm. Domethënë ata nuk e bëjnë se janë të këqinjët, ata e bëjnë sepse janë profesionistë të atyre lloj ndeshjeve, që është diçka tjetër. Ndeshje sportive ka të llojeve nga më të ndryshmet, por këto kanë një specifik, këto duhet gabosh sa më pak. Duhet të lexosh situatat brenda ndeshjes, qoftë edhe 10 minuta mund ta vendosin fatin e gjithë ndeshjes. Janë vetëm disa aksione ndoshta që mund të përcaktojnë se si do rrjedhë ndeshja. Këto aftësi skuadra si Reali i kanë shumë të zhvilluara. Edhe City po shkon drejt asaj faze, ndërsa në vitet të mëparshme, për shembull para 6-7 vjetësh, ne shikonim City që bënte një volum të jashtëzakonshëm, krijonte 6-7-8 10 raste shumë të pastra, por nuk realizonte. Kjo nuk është se ata lojtarë nuk ishin të aftë ose nuk dinin të luanin futboll. Ata nuk kanë zakonin
e të qenit decisiv në momente decisive. Arsenal, Bayern. Bayern në vështirësi, Bayern në krizë në kampionat, por në UEFA Champions League ka dalë të fitojë përballë Lazios, nuk ishte ndonjë sfidë shumë e vështirë për Bavarezët, por e kaluan. Ndërkohë në krahun tjetër Arsenali, kryesuesi Premier Ligës momentalisht së bashku me Liverpoolin, do të ketë një test decisiv për të madhur forcat. Iko, Arsenali ndeshje më të vështirë që kishte këtë me Porto. Për Arsenalin në shmaj letë me Bayernin të mund se sa me Porto. Sepse një qofë se Bayernin luan, ato ndeshje që luajti me Lazio, është sigur që nuk kalon, ose sigur që është asgjë, po në gjykimin tim është sigur që Arsenali ka një avantaj. Si do da ketë vështirë me djemë të ri të Arsenalit, Bayernin? Arsenali, shiko, nuk është tjeshtë vetëm të djemë të ri. Ato që po thoshim për Cityn më përpara, Arsenali është një tipologji e ngjashme skuadre, ata mekanizmat e lojës i kanë shumë të zhvilluar, ata din gjithmonë se çfarë do bëjnë gjatë ndeshjes edhe vështirë se gabojnë. Do të thotë, ti je protagonist në Premier League për dy sezone rresht me këtë lojë që po bën Arteta, që është në një farë mënyrë një versioni lojës që bën Guardiola, nuk është një gjë e thjeshtë. Çështja është që Arsenali për shembull ka atë që po thosha për Cityn e para 6-7 viteve, domethënë nuk i lexon këto ndeshje ashtu si duhet, sepse e tregojnë ndeshja me Porto, një skuadër. Do pak pjekuri, le të themi. Do pak ti jesh i mësuar me këtë gjë. Arsenali kishte 12 vite që nuk kualifikoheshin në çare finale. Mirë, Arsenali ndër skuadrat angleze Arsenali është ajo që si thua vuan atë stigmën e faktit që në Evropë ndoshta nuk ka shkëlqyer kurrë, është një problem edhe historik. Unë i besoj shumë. Edhe njerëz që shkuan finale unë. Mirë, pra unë i besoj shumë atyre eksperiencave që klubet kanë bërë gjatë viteve dhe kush ka qenë historia e tyre në kupat e Evropës, për mua kanë një peshë shumë të madhe kur vjen puna, sidomos te fazat finale. Kështu që po Arsenali si skuadër është një skuadër që nga pikpamja e manovrës së lojës është skuadër perfekte, po themi, është shumë afër perfeksionit. Kështu që Bayerni që ka shumë probleme nga kjo pikpamje, ka pak a shumë ato cilësi që mund t'i veshim Realit, edhe Bayerni ka ato cilësi. Ndoshta jo ky grup i sotëm, por lojtarët Bayerni ka shumë të mirë, domethënë. Ndërkohë në krahun tjetër, le të themi, nuk është se ka pretendent apo jo kjo UEFA Champions League në këtë fazë që jemi, por mund ta quajmë skuadrat e vogla të Championsit, duke marrë parasysh performancën që kanë bërë si vjet Paris Saint-Germaini, Barcelona, që do të përballen me njëra tjetrën, duke na rikthyer edhe një herë kujtesë ato duelet e famshme me njëra tjetrën, atë përmbysje të Barcelonës 6-1 dhe Atletico Madrid që eliminoi Interin do të përballet me Dortmundin. Shiko, në këto tabelat e turneve të tenisit ka gjithmonë një zonë, si më thënë, që është qik më e dobët se sa zonat e tjera. Është kjo zona mes. Kjo është ajo zona, le të la quajmë kështu, domethënë mos e quajmë. Në fillim të sezonit mendoj që të gjithë ne Bayernin, Cityn dhe Realin ose shumica e jone sportazhëve po themi, edhe Inter. Në fillim sezonit jo ndoshta, po themi në fillim, në gusht, këto tre skuadra që janë tek pjesa tjetër e tabelës. Inter ndoshta si finalistë e vitit kaluar e kishte, le të themi atë petkun për të qenë ndër 4 më. Inter i them që e krijoi petkun më shumë gjatë muajve kur po dominonte kampionatin e vet sesa në fillim, po me siguri këto tre skuadra, Reali, Bayerni dhe City në gusht ishin pothuajse ndër, domethënë kushdo që merrte përsipër të thoshte katërshën finale, këto skuadra në 78% rasteve i vinte gjithmonë. Kështu që nga ana tjetër mos të vi çudi, unë shikoj si më favorite Atletikon e Madridit. Për të shkuar në finale, sepse po më thoje para shikimin pak më parë. Po fitusja e asaj pjese të tabelës është për mua, për sa mund të parashikoj unë, domethënë është Atletico. Në krahun tjetër? Në krahun tjetër është Reali. Pra Reali eliminon pa. Edhe Cityn, edhe çiftin, fituesin e çiftit midis skuadrës Arsenalit dhe Bayernit. Parashikimet bëhen për të gabuar, kuptohet, po absolutisht. Po gjithsesi ndalin ndonjëherë do të ndalemi pak shkurtimisht edhe tek dy kompeticionet e tjera, sepse nuk mund të lëm pa përmendur Milan, Liverpool, që duket sikur historia mund të kryqëzojë vetëm në finale. Në qoftë se finalja e Dublinit është Milan-Liverpool, finalja e Champions League do quhet finalja tjetër, kam frikë. Po, me siguri, domethënë, Europa League ka krijuar në këto vite, si më thonë, një profil pak
më të shëndetshëm në raport. Ka qenë edhe, politika e UEFA-s për të qenë vërtetën që të prandaj të po krijohet formati i ri i Champions League-s vitin tjetër, me 36 skuadra. Ka qenë për ta dhënë sërish UEFA Ligës një nivel elitar. Këtë vitin ndihmoi edhe si thua shorti apo kombinimet që ndodhen gjatë vitit, edhe kjo sigurisht po përsëritet kjo finale do jetë veçan shumë emocionuese, për mua do jetë veçanërisht emocionuese, nuk e di a përballoj dot mbas kaq vitesh, domethënë se vitet kanë kaluar, kështu që Embi është tifoz i Milanit, kështu që nuk e di a jam gati për një finale të tillë, do jetë shumë emocionuese. Ndërkohë në krahun tjetër në Conference League mendon që Fiorentina do të shkojë drejt finales. Është vështirë për ta thënë, sepse nuk këtë jep asnjëherë përshtypjen e një okay, skuadrat e tjera në letër nuk janë në nivelin e Fiorentinës, le ta quajmë kështu domethënë, po sporti nuk luhet asnjëherë. Fiorentina Pëlzen, Club Brugge, PAOK. Çifti. Çështja është se sa Fiorentina, si thua, Fiorentina është nga ato skuadra që nuk është shumë e aftë që ti koordinoj kompeticionet ku luan në të dyja kompeticionet. Më duket është edhe në Kupën e Italisë ende kanë përshtypjen. Po, kanë përshtypjen që po. Kanë përshtypjen që po, edhe në këtë kuptim, do varet se sa do arrijë që këto katër ndeshje ti luaj, nëse do arrijë ti luaj katër ndeshjet, do arrijë ti luaj në maksimumin e vet. Në maksimumin e vet këto skuadra me siguri Fiorentina ka të gjithë potencialin që ti kalojë. Pastaj shikojmë, duket favoritja, në letër Fiorentina duket favorit.